I koa vetëm 13 vjetë, por mosha re, as pak nuk e pengon që Musa Karaliti nga fshati Zlatari i komunës Ferizaj ta kryej me përkushtim punën e një robaqepse. Tash e 2 vjetë, ky djalosh, pa kryer ndonjë kurs apo shkollë, ka filluar të merret intenzivisht me qepjen e fustaneve solen dhe robave të përditshme. Por jo vetëm qepjen, a i bën edhe dizajnin e tyre. Pasionant pas këti zanati, Musa në shtëpin e ti, ka edhe një punëtori të vogël. Ai tregon se vetëm këtë muaj ka pasur rreth 20 klient. Kryesisht punoj fustana për maturante, semi-maturante, bëjmë të gjitha llojet e qepjes, por tash në sezona më shumë maturante dhe semi-maturante. Kanë filluar porosi tash? Po, po, kanë filluar. Vjet më pak, kum punu se nuk më kanë njoft, si kur këtë vit, më me thonë një tetë, ma shumë një jo. E si vjet? Si vjet, afru numri deri 20. 20 pësora, që ka më përësia? Po. Kush jenë ato, vajzat kërësisht veçperisa? Vajzat, jo kemi edhe nga Klina, nga komuna e Lipjanit, nga vendet ndryshme të Kosovë. Musën për vlerësojnë edhe klientët e ti, njëra ndër to është edhe kadria, e cila sot kishte ditën për të bërë provat të fustanit që po ja punonte ky fillorist. Maturantja tregon se nuk është hera e parë që ka qepur fustan nga duart e Musës. Kom vendos që fustani të jetë i punuar nga Musle Karalitin, një dizajner shumë i mirë, sepse për hirë të parë në një paraqitje, në një festival shumë të madhë, ato prezentova me një fustan të punuar nga vetë Musa, kështu që nga pyetjet e mëdha që kisha se kush ishte dizajner i këtij fustanit dhe ishte aq i pëlqyer fustani im, kështu që unë besoj shumë punën e këtij dizajneri dhe i uroj shumë suksese, edhe besoj që kam arritur shumë larg. Tash për tash, punishtja e Musës është e pajisur me disa makina që përdoren veç për nevoja familjare, por ai synon që në një të ardhme të afërt t'i blej edhe mjetet industriale. Tash jam të mendu me blej një makinë industriale, ma të madhe se këto janë ma të vogla, për familjare janë këto. Për shembull, ai nom, mjë ketë, nëjësen për nevojat familjes. Nuk janë për asë po të ti... Nisa bëni pak puna. Po. Sot me të kohë që i pjani fustuani, a që... varën modelet? Më varët edhe prej modelit, por nëse mundët me ardhe ma shpesh, më provi, ma herët, gjatë zakonisht muaj për një orë gjysë, dy me përfundu kejt, a nëse nuk mundet me ardhë në prova, zakonisht një avë, dy. Por, ky roba që e pësiri, tash ka bërë edhe bashkëpunëtor. Ai, madje ka filluar të marrë ofertat të para nga dizajner të njohur në Kosovë për bashkëpunime. Falenderoj shumë Lirie Beqiri, roba qepse mili që ma mundëson gjdo matje të prova në lokalin me saj dhe më ndimon do njëherë në premje. Ky djalosh i klasës së 8, synon që shkollën e mesme të vazhdoj në drejtimin e dizajnit në Gjilan.